Mirë, me mua në studio është bashkuar gazetari i njohur, Trashëgim Sokolaj, nëpërmjet një komunikimi të drejtë për drejtë. Trashëgim, mirëmbrëma, faleminderit që je drejtë për drejtë në ora e fundit këtu në ABC News. Mirëmbrëma, faleminderit e juve. Trashëgim, mendoni se ka qenë një vrasje paralajmëruar ajo në Shkodër dhe kush janë dy të rinjt që sot kanë humbur jetën nga ky atentat? Në fakt, mendoj që është një gjarje paralajmëruar, jo vetëm për shkak të episodit kriminal të ndodhur në datën 10 tetor të këtij viti, ku njëri nga viktimat e atentatit, konkretisht Arlind Bushati, ka denoncuar se ka pasur një tentativë për të qelluar me armë ndaj tij. Po kjo është e vërtet, madje ABC News ka mundur të siguroj edhe një video ekskluzive pikërisht nga momenti kur Arlind Bushatit ko më par është i është bërë një atentat, kanë qënë dy persona me motor në zonën e pedonales, ja, këto janë pamjet ekskluzive në fakt, Trashëgim të siguruar nga ABC News. Ky është momenti kur dy atentatorët i drejtojnë armën Arlind Bushatit. Arlind Bushati është personi që ikën me vrapë, por për fatë të mirë duhet thënë në atentatin e parë, dy autorve nuk ka mundur t'ju shkre parma. Pikërisht, me të drejtë, edhe si që tregon edhe videoja që ju transmetuat edhe më herët që po përsërisni tani, kjo ka qenë episodi i fundit, le të themi, paralajmëruës për këtë ngjarje, por unë nuk besoj që ky është episodi i vetëm paralajmëruës i kësaj ngjarje, sepse në fakt kemi dy personazhet e ngjarjes së sotme. Në fakt 32 vjeçari Bushati nuk është se ka precedent të theksuar policor apo kriminal, por personi tjetër, Hamza Lici, i cili në fakt ishte mes dy viktimave të para të kësaj ngjarje, i cili ka qenë edhe duke drejtuar automjetin që u sulmua me bërshëri armësh, në fakt është një personazh i njohur në Shkodër dhe është një person që ka precedent penal që në vitin 2017, ku bashkë me vllajin e tij Ibrahim Lici është akuzuar si një grup që vendoste gjoba ndaj tregtarëve dhe ndaj biznesmenëve në Shkodër. Dhe mos harrojmë që edhe mbas arrestimit të vllajit të tij Ibrahim Lici në Turqi, Hamza Lici, viktima e atentatit të sotshëm, ka dalë dhe ka dhënë disa deklarata për mediat nga Turqia, duke pretenduar që vllai i tij ishte i pafajshëm. Duke nisur nga viti 2017, në vitin 2018 me atentatin ndaj Lulëzim Kullos, që është një tregtar, ishte një tregtar i njohur në Shkodër dhe që ishte lidhje e fisit Lici, kemi fillimin e një sage që ka prodhuar mbi 10 apo 11 viktima dhe 10 me 10 të plagosur, një sage shumë të ashpër dhe shumë të rëndë, e cila mendoj që është paralajmërimi më serioz dhe më permanent që ka ekzistuar për ngjarjen e sotme. Pra, kemi pasur hakmarrje, sulme, atentate të organizuara ndaj dy grupeve. Madje, kjo armiqësi dhe ky rivalitet i krijuar mes këtyre dy familjeve u bë shkak që këto dy familje, le të themi, të ndanin edhe territoret apo zona në Shkodër, ku grupi Bajri, grupi që sipas policisë është grupi rival i familjes Lici në Shkodër, kontrollonte zonën ku ndodhi ngjarja e sotme, dhe familja Lici kishte një pjesë tjetër të qytetit ku ndodhet nafërsi të banesës tyre dhe zona përreth. Të dyja zonat e këtyre dy grupeve rivale janë totalisht të monitoruara jo vetëm me kamera, por edhe me anëtar të këtyre grupeve kriminale, të cilët le të themi monitorojnë dhe kontrollojnë çdo person që hyn në këtë zonë. Dhe përveç një pistës kryesore që policia ka në lidhje me ngjarjen e sotme, që është hakmarrja, pra vazhdimi i një sage hakmarrje mes përplasje mes këtyre dy grupeve, po verifikohet edhe mundësia që goditja të jetë kryer për shkak se Hamza Lici, një kundërshtar i deklaruar i grupit Bajri, kishte marrë guximin që të lëviste me automjet në mes të ditës në një zonë që kontrollohej nga grupi Bajri, aq më tepër me 3 armë automatike brenda në automjet. Një dyshim tjetër i policisë është se Arlind Bushati
ishte duke kryer disa lëvizje në Shkodër dhe duke verifikuar, le të themi duke përpjekur që të zbulonte autorët e atentatit që dështojnë ndaj tij në datën 10. Pikërisht për këtë duat të pyes trashëgim. Arlind Bushati gjatë atentatit të parë ka bërë edhe një kallëzim në polici. A dihet se kë ka kallëzuar Bushati në polici gjatë atentatit të parë që i është bërë? Ja, kjo është videoja atentatit të parë ku dy persona duken me një motor që i drejtojnë armën në zonën e pedonales. Video që transmituat ju por dhe informacionet policore po? Tregojnë që Arlind Bushati atë nat, me datën 10 tetor, ka qenë në një lokal në pedonalin e Shkodrës po? Me dy personat të tjerë. Fatmirësisht, Arlind Bushati ka qelluar me fytyr nga drejtimi ku ka ardhur motori i dy personave, të cilat ishin me skafandra. Duke qenë se ai i ka parë, Arlind Bushati është personi i parë që është ngritur nga tavolina për të larguar, sepse si që ka shpikuar të njësëm e... Kjo është fikse dhe videoja që ti e përshkruan trashëgim. Ja momenti kur vinë dy autorët, është momenti kur Arlind Bushati është me fytyr, po? Kemi pasagjerin e motorit që duket sikur, jo duket po drejton diçka nga tavolina ku ndodhe Arlind Bushati, dhe me sa duket basi autorët kuptojnë që nuk ka arritur që të shkrepet arma, atëherë largohen. Dhe bas ngritjes së Arlind Bushatit nga tavolina, është edhe momenti i dytë kur edhe personat që ndodheshin me shtin nga krahu nga erdhi motori, fillojnë të largohen dhe ja ky është momenti konkretisht kur i largohen edhe personat e tjerë sepse kuptojnë që ka pasur një Por trashëgim, a dihet kë ka kallëzuar Arlind Bushatin në polici për këtë atentat, për atentatin e parë dhe a është bërë le të themi e mundur nga policia shoqërimi i personave të dyshuar për këtë atentat? Atëherë, të nesëm e ngjarjes, policia ka marrë një kallëzim nga ky person, i cili ka denoncuar faktin që dy persona me motor kanë drejtuar drejt një send që ai ka thënë se ishte një armë zjarri, nuk kanë arritur të qellojnë dhe ka deklaruar se ndi i kërcënuar dhe ka dhënë informacione që përshkruajnë mënyrën se si ka ndodhur ngjarja, vendin, kohën dhe çdo gjë tjetër. Por ai nuk ka dhënë emra personash të dyshuar në kallëzimin që ka bërë në polici, duke u justifikuar edhe me faktin se autorët kishin qenë me skafandra. Tani gjatë ditës sot kam dëgjuar shumë sa i përket këtij sulmi dhe këtij momenti dhe janë hedhur edhe aludime që policia nuk e ka. Jo, para se të thuash ti këtë trashëgim, kam unë një pyetje. Meqense ndaj Arlind Bushatit ka patur një atentat para këtij të sotmi, kjo ndoshta bën që ai, le të themi, të ketë qenë pikërisht targeti i vrasjeve të sotëm? Është vështirë për ta thënë këtë, Emilian, për arsye se viktima tjetër, Hamza Lici, ka precedent të theksuar kriminal dhe konflikte të deklaruara në Shkodër. Gjithashtu dhe familja Bushati ka problematika, sepse në vitin 2022 ju e thatë më herët që në një nga ndërtesat e tyre, në procesit të tyre, që shërben dhe zbanese të tyre, ka pasur një shpërcim eksplozivi, por intensiteti i plumbave që janë derdhur ditën e sotme në drejtim të makinës së autorëve, ka të reguar që objektivi ka qenë Hamza Lici. Dhe me të drejtë, krijohet përshtypja dhe krijohet bindja që duke qenë se pati një sulm disa ditë më parë në drejtim të Arlind Bushatit, mundet që ai të ketë qenë objektiv i ngjarjes. Por ka dy problematika. Unë besoj se zoti Bushati, nëse do ta kishte kuptuar që ishte i rrezikuar vërtet dhe do të kishte besim tek policia, do t'i kishte thënë emrat e personave me cilët kishte konflikt, pavarësisht se ata ishin me skafandra. Unë kam informacion që policia ka bërë përpjekjet e saj për ta hetuar si ngjarje, ka sekuestruar kamerat e sigurisë në qytetin e Shkodrës dhe ka ndjekur itinerarin e motorit që kanë përshkruar autorët. Nuk ka qenë mundur të identifikohet dhe të lokalizohet sepse në një moment motori ka dalë nga itinerari që është mbuluar nga kamerat e sigurisë dhe më pas ka qenë një kërkim në errësir për gjetjen e tij. Por unë mendoj që personi kryesor që mund ta kishte ndihmuar policinë në zbardhjen e kësaj ngjarje, besoj do të kishte qenë 32 vjeçari Bushati që për fat të keq në orët e mbrëmjes ka humbur jetën në spital dhe renditet në mes viktimave. Por trashëgim, a mund të jetë kjo një vrasje që ndoshta mund të ketë
edhe prapavi politike? Është vështirë ta thuash këtë gjë, sepse nuk kemi një ngjarje politike që e ka provokuar këtë. Kemi në fakt në Shkodër, po jo vetëm në Shkodër, edhe më gjerë se sa kaq, të dyja këto grupime kanë le të themi tentativa për të identifikuar me forca politike të caktuara. Për shembull, Arlind Bushati është djali i Xhemal Bushatit që ka kandiduar në vitin 2022 për Partinë Demokratike të Lulzim Bashës aso kohën e zgjedhjet e pjeshme. Por nga ana tjetër edhe grupi Bajri her pas here në Shkodër është përpjekur që të identifikohet me një forcë të caktuar politike. Por unë nuk besoj që kjo është një ngjarje që ka lidhje me politikën apo është një krim që ka prapavit politike. Unë do të thosha që është një ngjarje që më tepër ka të bëjë me politikat e sigurisë, sepse siç edhe u evidentua në këtë bisedë që po bëjmë, janë dy grupe kriminale shumë agresive me një potencial të madh në krimet kundër personit në Shkodër, të cilat duhet ishin goditur ndash nga qeverisja e Partisë Demokratike, ndash nga qeverisja e Partisë Socialiste. Ka ekzistuar precedenti dhe mundësia për t'i goditur këto në mënyrë kapilare dhe që mos kishim sot këto grupet armatorë. Por, Trashëgim, menjëherë pas kësaj ngjarje, drejt Shkodrës janë nisur dy grupe të forcave RNE-a. Pse janë nisur menjëherë forcat RNE-a drejt Shkodrës? Në çfarë rast ndërhyjnë këto forca dhe gjithashtu a mund të ketë rënë policia, le të themi, mbase në gjurmë të autorëve dhe është kërkuar ndërhyrja e forcave RNE-a mbase ndoshta pritet? Ndërhyrja e forcave RNE-a pasi kjo është një ngjarje me plot dinamik, duhet të them. Po, nga informacionet që un kam, RNE-a ka është kërkuar nga drejtoria e përgjithshme e policisë që tjetë prezente sot në Shkodër, dy grupet repart të RNE-a, dhe prania e tyre është kërkuar mbase procedurave standarde që ndjek policia për shkak se grupet apo personat e dyshuar për vrasjen e ndodhur sot në Shkodër janë personat me rrezikshmëri të lartë dhe të armatosur. Sipas informacioneve që kam, mbas mbërritjes në Shkodër dhe shkëmbimit të informacionit me policinë lokale në lidhje me personat e dyshuar për këtë ngjarje, RNE-a në orët e mbrëmjes ka arritur që të hyjë në zonën që le të themi që kontrollohet nga grupi Bajri dhe ka arritur që të shoqëroj të paktën 5 apo 6 persona, mes të cilëve edhe një person që është identifikuar si Safet Bajri që njihet si një nga drejtuesit e këtij grupi. Mbetet për të parë, është interesante se çfarë do të ndodhë në orët në vazhdim, sepse kemi një automjet të autorëve me dy armë automatike brenda që është i djegur pothuajse plotësisht, pra një Range Rover që është i djegur në mënyrë shumë të konsiderueshme dhe që mbetet për të parë se çfarë do të arrijë policia të rikuperojë aty. Mbetet për të parë se çfarë do të arrijë policia që të prodhojë nga këto shoqërime që ka kryer ditën e sotme. Ka përshtypje që do të bëhen disa procedura standarde që këto persona të dyshuar do pyeten se ku kanë qenë në orën kur ka ndodhur krimi, nëse kanë pasur konflikte me viktimat dhe informacione të tjera si këto. Po pyeten edhe familjarët e viktimave për kërcënime apo për konflikte që ata mund të kenë pasur kohët e fundit. Unë dua të sjell një detaj edhe për ty. Një detaj që në fakt e përsolli edhe gazetari jon Ervin Leka, drejt për drejt nga Shkodra, është shkëmbyer zjar mes autorve dhe viktimave, Trashëgim. Sa gjasa ka që nga ky shkëmbim zjari edhe autorët të kenë mbetur të plagosur, çka mund ta bënte ndoshta edhe më të lehtë më pas zbulimin e tyre. A ka informacion për këtë? Duke parë ndoshta dhe kamerat e sigurisë. Faktikisht, përpara se të fillonin bisedën, unë mora informacion nga policia në Shkodër që në automjetin tip Benz me targa kroate ku udhtonin Amza Lici dhe Arlind Bushati, janë gjetur tre armë zjarre dhe një gzhoj, që tregon se të paktën një herë ata kanë arritur që të qëllojnë në drejtim të makinës që i sulmoi. Por nuk janë në gjendje ta them se nëse kanë arritur që të godasin do njërin prej autorëve. Fakti, kemi dy fakte. E para, makina ku ndodheshin viktimat është goditur me të pak 20 plumba në mënyrë intensive dhe drejtuesi i mjetit ka humbur jetën në momentet e para të ngjarjes dhe përpasoj makina ka lëvizur në mënyrë të pakontrolluar derisa ka përplasur motorin e dy bashkëshortëve dhe më pas është përplasur në murin i banese.
Dhe nga ana tjetër kemi makinën e autorëve që ka arritur që të largohet me shpejtësi nga vendi i ngjarjes dhe të shkojë atje ku autorët e kishin planifikuar për të kryer djegjen e saj me qëllim humbjen e gjurmëve. Unë besoj që breshëria e shumë e egër e armëve e të autorëve ndaj automjetit ku ndodheshin viktimat nuk ju ka krijuar shumë mundësi atyre për të kundërpërgjigjur. Pra nuk ju ka lënë shumë kohë për të kundërpërgjigjur. Ka qenë me sa duket më organizuar dhe po ashtu nga ana tjetër edhe autorët kanë vepruar me një itinerar dhe me një skenar që ka qenë i përcaktuar dhe që normalisht një skenar i tillë tani është detyrë e policisë që të kthehet mbrapsht dhe të çmontohet me qëllim identifikimin dhe gjetjen e këtyre personave. Kjo ngjarje e rëndë besoj se është një moment që duhet ta tërheqë vëmendjen për rëndësinë që ka rihapja e këtyre dosjeve të përplasjes mes këtyre dy grupeve dhe më në fund për vendosjen e një drejtësie që ndoshta do ta ndalojë këtë zinxhir të përgjakshëm që ka tronditur jo vetëm Shkodrën, po edhe më gjerë se sa kaq. Trashëgim Sokola ai kënaqësi që ishe drejt për drejt në ABC News. Gjithashtu, faleminderit.